Lëvizja Vetëvendosje edhe në kohën kur Hashim Thaçi ka qenë kryeministër. Hajde më çeko ki plazma keksin e Serbisë. Kemi lëshu komunikat, kemi lëshu jo, komunikat dhe kemi mbështet veprimet e qeverisë së atëhershme të zotit Thaçi kur i ka nis njësinë policore në veri të Mitrovicës. Por ju s'e keni pas kurrë këtë guxim. As s'keni me pas kurrë. Guximin për me mbështet veprimet për shtrirje të sovranitetit në gjithë territorin. S'e keni pas kurrë këtë guxim. Se dhe sovranitet? Kurrë këtë guxim s'e keni Ti e ke barikadu listën serbe me konë superfuqi politike. Ju, ju e keni kriju listën serbe. Ju e keni barikadu listën serbe t'i merr 10 komuna. Ju e keni barikadu. Ju s'keni po lënë opozitarizëm që t'i krijohet listës serbe ndarje. Ju e keni bo listën serbe superfuqi. Ju e keni kriju listën serbe. Ju e keni kriju listën serbe. Ju keni bo fuqi politike më fol në emër të kombit është qesharake. Jo, më mos e hin në temë, mos e hin në temë. Zoti Goshi, zoti Goshi. Po, se ka çfarë fut vet. E po, i lutem, po kalojmë pak te zoti Goshi. E po të rastet e fundit, do të thotë, partitë vendosën me dal vet. U tha se fuqia dhe besimi i zotit Limaj doli, do të thotë, si parti me vete në këto zgjedhje. A doli e tillë sepse i besoi elektoratit se do ta kalojë pragën apo ndodhën edhe gjëra?